Thot ne jemi si parti politike në opozit dhe opozitës I takon çdo herë të kërkojë zgjedhjet e reja dhe jemi të gatshëm kur të çmohen zgjedhjet e reja. Por kjo nuk është fare formë presioni se çfarë vendimi do të merr gjykata kushtetuese. Një gjë që ndron që janë 82 deputet të cilët e kanë lëzuar qeverinë Kurti dhe kjo qeveri nuk mund të rri dhunshëm në detyrë, do të ishte abuzim me pushtetin nëse dhe matutje vazhdojnë të qëndronë në formë se si qëndronë.